Le Kosovës ka njoftuar se ka nisur hetimet lidhur me dyshimet për përfshirje në një aferë korruptive. Të ish kryeprokurorit të prokurorisë apelit Haxhi Dërguti dhe disa personave të tjerë. Përmes një komunikate për media nga ky institucion kanë thënë se kanë analizuar të dhënat e publikuara nga mediumi kallzo.com, në mesin e tyre edhe video incizimet. Me njëherë pas publikimi të këti emisioni, Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka analizuar të gjitha të dhënat e transmituara në këtë hulumtim medial dhe do të marrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore në përputhje me kompetencat ligjore dhe kushtetuese të saj për të gjithë personat e përfshirë në këtë rast. Si pas raportimit të kallzo.com, ish kryeprokurori Haxhi Dërguti dhe disa gjyqtarë të tjerë dyshohet se janë përfshirë në një aferë të 150.000 eurove për zgjidhjen e disa lëndëve të një biznesmeni në gjykatat e vendit. Ish kryeprokurori Dërguti nuk është përgjigjur thirrjeve të televizionit, derisa ka reaguar përmes një komunikate dërguar mediave. Dërguti i ka cilësuar video incizimet e publikuara të paqëndrueshme dhe se janë marrë në mënyrë të paautorizuar, duke thënë se do të paraqitet vullnetarisht për të sqaruar të gjitha rrethanat. Siç kam deklaruar edhe në disa prononcime për disa media, me që gjendem jashtë vendit për një vizitë lidhur me disa kontrola mjekësore të paracaktuara më herët, unë sapo të përfundoj kontrollat mjekësore dhe sa më shpejt që të jetë e mundur do të kthehem në Kosovë, ku do të paraqitem vullnetarisht, menjëherë para organeve kompetente ligjzbatuese, me qëllim të sqarimit dhe ballafaqimit kundër të gjitha pretendimeve të ngritura ndaj meje. Gësim Shala nga Instituti i Kosovës për Drejtësi ka thënë se përveç që duhet të fillohen hetime, duhet të ndërmerren masa edhe ndaj ish kryeprokurorit, pasi mund të ketë ndikim në prova dhe dëshmitar. Duke pasur parasysh pozitën që ka mbajtur zotri Dërguti deri para një kohe të shkurt dhe potencial dhe mënyrën e sjelljes si shihet në ato video, këto tregojnë për një potencial të lartë që i njëjti mund të ketë ndikim edhe në prova dhe në dëshmitar. Dhe për këtë arsye prokuroria duhet të veprojë me urgjencë dhe që definitivisht duhet të arrestohet edhe zotri Dërguti që i njëjti mos të ketë mundësi që në fazën hetimore të ndikojë në prova dhe në dëshmitar. Kurse, si pas avokatit Skënder Musa, ky rast dëshmon se sa i nevojshëm dhe i domosdoshëm është vetingu në drejtësi. Gjithë ose vetingu në këtë fasë të gjithimi Kosovë që po e kërëm tash, është i domosdoshëm dhe do të kryet, ma dje në do të kryet në të kushe që ka një komisioni e rëcijas, për do të jetë gjithë bashkën dhe gjithë përshës, të dushin gjithëzëtarë, të vetëm gjithëtarë të përkohët, dhe mirë të sanë që vetëm të përkohët, për të gjithëzëtarë që përnojnë. Për dyshimet e raportuara për përfshirje në këtë aferë korruptive të njerëzve të sistemit të drejtësisë, ka reaguar ditë më parë edhe ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila ka kërkuar që të arrestohen të gjithë personat e implikuar.